Merrem vetë, merrem vetë. Ashtu. Pikantet i kam vetë. Ashtu. Unë s'jam gjë me pikante, se do e. Ti sikur me pas ditë me jaka që i ke mua të jeshilliqet, po ja fusim mrena. Jo. Më zgjo mu, do me thënë, se legge bene tutto, se gli diamo una botta, capi? Po prito, ashtu do rish. A e, se ke problem pikantin ti, mund të hash Po, sa më shumë aq. Ha. Atëherë unë e fjeta mendjen. Unë mund të ha pikante. Në më shpërtheft ulçera më paçin i qafë. Se mua pikante ma ka nalu doktori. S'ka gjë se i ha unë. Po, edhe këtu shumë shpesh. Nuk këto ushqime kështu, s'mi pranon njëri. He. Mund ta lexoj pak. Sa se si kishte kjo e që duhet të haja ato pikantet nëse nuk përfiton asgjë. Po pra, si si dënim, e pas dënim. Dënim pra. Kishte një. Nuk e kuptova punën e pikave. Pak, të pak, të jaron. S'besoj se provove qofte sot, s'erdhi radha më duket. Jo, kum bo fasting. Ah, po. Po të na e thush për çfarë janë. O, shoqe, na sqaroj herë grupin që të bëjmë ne tash. Jo, po se po bëj roje se mos dalin kopjet e tezat e profilin. Ato po lexoja. Shto një gjë vetëm një ditë. Okej. Se në momentin kur këta do fillojnë të hajnë 5 pika pikante, 10 pika pikante, do i digjet llapa do lejnë lojën edhe mbaroj. Okej. Hajde ta bëjmë. Me burrë. Tani t'ja heqim, mos t'i lej të organizohen. Hajde ta bëjmë ty, tymin, tymin, këngën e tymit, këngën e tymit. Tymit. Tash jemi kështu? Po, ta tash jemi kështu. Po gjejmë librin. Po kush din me. Jo, jo, jemi të zënë, se jemi duke bërë një konsult për lojën. Moza është e lirë. Ku e kemi atë Roza librin? këngën e tymit. Po ku e ke tekstin? Po bujaka i di, bujaka i di. Hajde bëjmë. Cigare, cigare. Jena ftohta jare. A me i kam hongër, po i kam bë vetë në shtëpi. Na vrave, na Cigare, vrave. cigare. Që ku ke ujtë? Ja s'ka gjë hiç fare. Lexojmë aty ke instruksione, ça erëzash janë, ça perimesh janë, okej? Se do jetë pyetja për shembull, ka karrot, ka. Okej. Okej, po mund të ketë nga këto erëzat që janë tipike të këtyre Po, aziatikëve, aziatike, po. ato Çuku, do na çuku, raka, pyesin, raka, po. Se ato s'mbahen mend, Po. se karrota, qepë, patata në rregull, ka vajin e sojës, ka pika, ka kështu këto salcën. Jo, jemi duke konsultuar. Jo, jo, po na ka dhënë leje Moza, Moza na ke dhënë leje për t'u konsultu. Unë dhe Ashtu dhe. Nuk mund të puthani këtu të shkepeni. Bëjmë ça dum. Krevatin, Moza liria. bordel këtu. Jo, ashtu S'ka është. kur s'ka puth. Me gjithë jam puth këtu. Ai vaj i sojës, është. I ka ndej, i ka ndej, larg, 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 larg. I gatuajmë. Prita të tregoj si gatuj. Kemi edhe spinaq tjetër. Po, do marrim një ujë të nxehtë. Do e ziejmë. Ka një vizë aty brenda, si është brenda vizë deri këtu. Okej. E mbushim atë. Ullim atë më rrok me. Ato qesën, ato që ka e mbushur ka pak nuk duhet ta heqësh komplet. Okej. Do e heqësh deri në gjysmë sepse kur mbasi të hedhësh ujin do e mbulosh. Okej. Mirë, që të zihen, që të Pa. bëhen. Do hedhim dhe erëzat edhe ça dush ti, erëza, vajin e sojës. Mund t'i dush pikante, si i bësh dhe e mbyll e lë, më duket 15 minuta, do ta lexojmë se ku ti je. Dhe pastaj i përzin, ka dhe shkopa këto. Më thënë, pika më e rëndësishme nuk është gatimi, se atë për shumë e Jo, bëj, shumë e po lehtë është pyetja. Pyetje. Pyetjet e ingredientët, Okej. si bëhet, Po, sa minuta ko zgjatja, rri, etj, etj, po, po, po. Çfarë vlerash ushqyese ka, sa energji ka, gjithë ajo tabela. Që janë ato më të vështira që do pyesin këta me sa kuptojnë, janë sa kilojoule. Pa, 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 kilo, pa, E kupton? Aty duhet. E morëm, do më thonë. Yes! Po do ikim grup në Itali. Po, më grup më i bukur më. Po, Moza? Grup Do kënaqemi pa fund. Jeni çift fantastik. Grup në Italiet. Runi, runi pyetjet, runi pyetjet, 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 tezat e provimit. Tezat, hallat, ça kini, xhajat, dajat e provimit. Sa gitare e fort kokavanes kjo. Dhe konspironi pyetjet. Një cigare do të ndes, kuzët e më digjen. Po bezdis, kur bezdis të tjerë. Në bezdi tymi kur cigaren e... Kam i mua betën. Një bezdi kur tymi të tjerëve. Kaq kisha. Sa ti fusi pyetjet. Ulla marë. Si që më bezdis tymi i tjetrit kur cigaren pi. Po prap tym tym krejt, tymi im qkoj drejt. Krevati im. Lunga, lunga, shlunga. Cigare downhill. Lucky strike. Do të bëjmë. Wow. Qa ishte kjo? Më dhe shumë polizi. Qyqa. Ua, sa më kënaq që ai nepi që fjeta shumë, ku fjet shumë. Se di. E di si ishte ula të kamera, pak, para se të vija në dhomë, po, para se të vija në dhomë. Dhe kur ula, ndjeva atë energji. E, e pash njerë që e kishin bërë dhe pis. Edhe erdha në dhomë, mora kitarën, luajta pak. Mua u ajo me shtriva. punë pëlqen shumë. Edhe mua. Mua ajo spicy më pëlqen shumë. Mua më pëlqen edhe gamberetti. Po pula gamberetti verdurë. Jo verdurë. Ti e di si bën, Sara, apo jo? I hedh ujë të nxehtë. Po pa e di. Nuk të E nxehtë. deri te aty që ka volumin, 3 minuta. Pastaj e derdh nga ajo. Po më shokon, dhe më thënë, se kuptoj se si më shokon akoma, po më shokon Nëse kitara Dëshira ime për vazhdon kalon protagonizëm dorë më kaq e dorë, madhe, unë do pëlcas. Do vi momenti që do pëlcas nëse e shoh kitarën kështu. Dhe ka kapana tani. I pari dhe sot. Kemi nga këto shumë me zero. Do e marrësh pak atë kitarën tënde? E po më e kam një nerv që po më pulson. Leje se duket ngritë kot, ama s'kena nerva. Po e di ku e kam unë gjithë gjë? Ajo kitara që akordohet shumë thjesht. Dhe unë nuk e akordoj dot te pianoja, se pianoja për vete është e çakorduar. Pianoja. Edhe mua më është dash në një moment ta dërgoj pas të më akordoj produksionin. Dhe më kanë vonuar një 3-4 ditë. Se këta e përdorin si lote, kështu, ku e përplasin. E po këta e pas kanë. Po Inter, këto e pas kanë, janë duke i lexuar që tani këto. Se kishte blerinë. Ah, Se lejohet përpara? Ideja është që kur shkojmë aty, ju duhet lexoni. Okej? Ah, po këtë po Dhe lexojmë që njësoj. tash. Po mirë, po mirë, po me ja marrë me forcë, si thash, lexoni aty, që do të që do të fillojmë, Pra, okej, pa, do i duhet- lexojnë tanë, do i lexoni tanë, nuk është, Po nuk pra, është po kush i këtë më përgatit përpara. memorizojmë Që këtu. Që, po s'është aq e vështirë mi gocë, se kaq le tekst është ajo. Instruksionet më soni, janë instruksione. S'është aq e vështirë. Po. Nga që e kanë lexuar, Po po lexoni ja. Maro, zot si fit vegjën. Po lexojnë jashtë edhe ata. Po unë du dhe unë të lexoj këtu mrenda jashtë.